Poligan. Fire! Prince, I pregunt me to me to me to sab tu mi. Fire! Mane! Mane! My phone gate, giant phone, giant phone gate. Bravo! Giant phone. Bravo! Bravo! Right the code. Bravo! Phone in the key. Happy prop my phone. Happy prop my phone. Absolutely. Happy my phone, prop. Okay, okay. Yeah, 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 que porta bom, pisou, me venha mais. Que op, mano. Que nunca ajude. Que porta bom. Que porta bom, se tu não tiver. Não. Isso é fratello. Que porta bom. Fratello. Não me chama bom, me isat me erro. Puta que estás joia. Fratello. Puta não é, me isat me ponder. Não, não, não. Aí é milionário. Aí é milionário. Fratello. Puta não é, me isat me ponder. Hape. Fratello. Hape. Hape is at me ponder. Hape. Hape njojen, me is at me ponder that joy. Hape njojen. Kërkoj. Hape njojen, me is at me ponder. Vetëm pak. No, no, vetëm pak. Hape njojen, me is at me ponder. A ke leko? A je milionar e milionar falso dhe ti. Hape njojen, me is at me ponder. Hajde. Fratello. Fratello. Dëshdoj. Me is at me ponder. Do ishin me ponder. Do i shën mi pon t'ja punëson të ty e ti ke më ndonë 50 mu. A për ndëshën, fratelën. Po, hape lojën, hape me lepër. A ju për qësë t'ja dhe? Po të sënë fërë? Po përse më në të sënë? A ju për qësë? A e lu shtë? Po përse më fërë? Hape. Po përse më fërë? Hape lojën. Fratelën, do luajmë e normal për asë. iPhone-in e du nesër, rrak, atër më eshë në mapru. Ti s'lu më kur me mu, që e iPhone-in, po ti s'lu kur me mu e po se bon e lojën tjetër. Ti m'ke fëtë kur me mu. No, fratello, e kemi me 28 në torë, të në ajti qëtë dorë. Ajti qëtë kërë këta, fratello, apëto me ti. Apëto me ti qëtë kjo. Kjo është me të regu, qështë ta që në fundë s'ke u kur një qështu. Në fundë kjo, me 28 këtë njëtë këme posë në fundë. Pes Corleone. Kej shu blak, edhe një kej shu blak. Bravo. E që shërë në fëllë me vojzën e vogën se kam 3 vjeqë. Hape o valë, hape lojen. Po e hape po, do vazhdojnë normal. Hape lojen me, hape lojen. Po e di mërë se të gjithë është mërgurë, e di mërë se këna folosë, se hanë barë milet i mërgurë. Nuk hanë barë milet i mërgurë, se me të simë kojës është ja të e shive njëshin herë në fytu në mërë. Hape. E hape, fratello, po do luajmë normal. Ja, dhe bëjmë iPhone. Jo, fratello. Po, fratello. Jo, fratello, sa ishte qep. A ishte qep. Po, qep tjeni në hatjore. Po, ti, a jeri,